Aktet korruptive në Maqedoni e Veriut në, në rritje sipas raportit për vlerësimin e korrupsionit. Përqindja e qytetarëve që është kërkuar ryshfet të e lartë kurse të pakt janë persona që rezistojnë dhe nuk i nënshtrohen. Në raport theksohet si shqetësues fakti që ekziston vetë dijen e, e ulët të qytetarëve për paraqitjen e korrupsionit, veçanarisht te mosha të reja të cilët shfaqin tolerancë të theksuar ndaj kësaj dukurie. Ndërshka qëtë kryesore për paracitjën e korupcionit janë gjëndje ekonomike dhe jo stabiliteti politik, kurse faktore që ndimojnë këtë dukori janë pasurimi personal, kontroli ullët i proceseve administrative dhe sistemi gjytsor jo e Më të rëndësishme rreth korupcionit janë qështje që kanë të bëjnë me natyron ekonomikë ose eksistenciale, papunësia, varfëria, të ardurat e pakta dhe këtë vitë për dalim nga viti 2014. Jo stabiliteti politik është radhitur në vë të dytë për dalim nga viti 2014, kur ishte në vënd të gjashtë. Ajo që është interesantë nga tregosit është se pëthuaj se pa dënojshme, tha Emina Nuredinovska, që ndra për bashkëpunim dërkomtar. Regioni në tërsi është i korruptuar, një tret e trete e popullësis është e përfshirë në praktika korruptive. Edhe vëndi me korupcion më të ullët në region, Kroacia ka rreth 9% të popullësis të përfshirë në praktika korruptive në vitin 2016, por ajo mund të shërbej si piksionim për vëndet tjera që të ndjekin. Nëse shikojmë rastin e Majqedonisë është në grupin e vëndeve më të koruptuara gjëgjësisht të herë më shumë se Kroacia, ta Ruslan Stefanov qëndra për mbrojtjën e demokracisë.